Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues të Channel One, do të flasim sot për aksidentet. Kemi marrë shkas nga aksidenti fatal që i mori jetën politikanit dhe gazetarit e njohur Zoti Sokolov Dashi, për të folur pak për dinamikën e këtij aksidenti, por dhe për dinamikën e gjitha aksidenteve, për gjithë rrezikshmërinë që paraqesin rrugët shqiptare. Për të folur për këtë çështje, kam kënaqësinë të kem të ftuar inxhinierin e njohur dhe njëkohësisht një nga ekspertët dhe themi të gata që hynë ekspertët të mirë të aksidenteve rrugore, Zotin Fatmir Hasho, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjeta. Zotin Hasho, marrë shka, si që thasht edhe nga aksidenti që i mori jetën pikërisht dynet më parë politikanit e njohër, Zotin Sokolov Dashi. Nuk e di, thjesht duke qenë ekspert, unë di që keni qenë në disa studio të tjera televizive që keni folur për këtë, cila ka qenë dinamika e këti aksidenti? Dhe pak më pare ju thash, bëjt fjallë për një aksident në thonjë dhe i thjesht, nga pikpamja e mekanizmi dhe dinamikës e zhvillimit ti. Sepse në fundit kemi me thjesht me një pak kujdesi njërzore, e cila mori një jetë njërzore. Në këtë rast, kemi tre elementë të cilët ndikojnë në këtë aksident. Rruga, drejtusi mjetit, edhe mjeti që ai po drejtonte. Në këtë rast, si që thash dhe pak më pare, dy janë negative në këtë rast dhe një është pozitive. Pozitive ishte i makina që është e cilësi shumë të lartë, pra në qofë se do t'ishte i vendosur a i ripi sigurimit, nuk do t'a kishim absolutisht këtë fatalitet, ndërsa e përsa e përket rrugës, do me thënë kam vretjen time personale për dy arsye. E para, aty nuk ekziston termi kare gjatë dhe bankin, që janë të lidhur angushtësisht me njëra tjetërën. Ky element në përgjithësi anashkalohet, dhe po të vëjnë re në shumë rrugë të Republikës tonë, sidomos rrugët e vjetra, bankina si element pothuajse nuk ekziston. Po çfarë roli ka bankina? Sepse tek Karexhata në fakt duhet të ishte edhe vija anësore, e cila kufizon Karexhatën, pra pjesën e asfaltuar, që të jep drejtuesit të mjetit që këtu e ke kufirin maksimal për të ecur në Karexhatë, sepse në kodin rrugor, në 1921, do të thotë pozicioni mjetit Karexhatë, duhet të ecësh në korsinë e djathtë dhe në sa më afër fundit të Karexhatës. Po flisni për vizimin e rrugës. Vizimin ekstrem. Nuk po flasim për vijën e mesit. Gjithsesi dhe po të ishte patrullojon Zoti Hasho, shiko, aty këtu ka një lidhje. Nëse e kemi të dukshme sepse ky lloj mjeti për shkakun e ka shikueshmërinë absolute, shumë të lartë. Bile për këtë lloj mjeti ekziston edhe një term i tillë. Ashtu si shikon ditën, do të shikosh dhe natën. Pra mënyra e ndriçimit është domethënë nga cilësitë më të mira. Pavarësisht se le të themi moti ka qenë i pa, nuk e ka favorizuar. Po shiko, neve parashikojmë në kodin rrugor që edhe kur moti është i keq, në orët e natës duhet rregulluar shpejtësia, po në këtë rast unë jam i sigurt që nuk ka pas shpejtësi. Aty ka thjesht mos vëmendje nga dhe përdorimi i celularit. Të cilat janë evidentuar tashmë. Ju thatë që nuk ka pasur vizim, nuk ka pasur dhe pjesën anësore në mosgaboj. Pra, bankina dhe Karexhata lidhen me njëra tjetrën. Bankina është ajo pjesa e cila në përgjithësi ose është me asfalt ose me material të fortë që ne në gjuhën popullore i themi çakëll. Po jo baltë. Sepse sidomos në efektin e shiut, ajo balta bëhet e rrëshqitshme. Dhe në qoftë se në momentin e fundit një drejtues mjeti e kupton që ka dalë në këtë, mund të arrijë të kthehet në qoftë se është e fortë. Sepse koeficienti i fërkimit nuk po themi është sa në asfalt, por sidoqoftë më ndryshe. Po kur tjetë baltë, kjo koeficient fërkimi po thuaj se shumë i vogël. Jemi afra akullit. Pra fatale ka qenë mos vendosja e ripit të sigurimit. Për humbje në jetës në këtë rast është mos vendosja, por mos kujdesi dhe në përdorimin e celularit. Ka qenë një element që në ka ndikuar shumë negativisht. Në fakt është pak e çuditshme ngrim pikë pyetje. Nuk e di regjia nëse ndihmon të më nxjerrë, e kishim pak më parë pamjen e automjetit të Zotit Oldashi. Kishte, unë isha vetë në vendin e ngjarjes dhe kishte fare pak dëmtime për mos thënë as pak, Zoti Hasho. Ne filluam bisedën me tre element ku unë thash, mjeti me cilin udhëtonte i ndjeri Zoti Oldashi, ishte domethënë i cilësisë më të lartë që mund të ekzistojë sot, për mendimin tim. Me përjashtim të makinave të blinduara nuk e di. S'ma me në mëndet e këtë pasat e element, sepse s'ka pas nevoj, por ky lloj mjeti është i cilësisë shumë të lartë. Do me unë e njofë në detaje si mjet, nga që mere me këtë punë për ditë, dhe Mercedesin e njofë pak më mirë ndoshta, pra ka një paket që quhet pre-safe, pra paketa e shpëtimit, e cila thotë në çdo rast unë të shpëtoj jetën. Pra kemi të bëjmë atë që quhet në gjuhën tonë siguria pasive. Sepse në fund fundit do më dhe për të shmangur një aksident, kujdesi, etjera, etjera. Por në rrasë ndodhë aksidenti, dhe kemi një mjetë të tilë, nuk do të ndodhë dhe për asin arsye.
po të ishte i lidhur ripi i sigurimit. Dhe ai ripi ka një lidhje pasgjithësimisht me shumë elemente të tjera kryesisht me airbag-ët. Dhe është i lidhur shumë pasgjithësimisht. Kemi pasur çështje të cilat kanë ardhur njerëz dhe janë ankuar, nuk mu hapën airbag-ët ande këtej. Dhe pyetja e parë dhe ajo që ne ju themi ose përgjigja e parë që i themi, mos u anko kot se s'ke pasur ripin. Dhe ai që e kupton më njëherë të rihiqet dhe vazhdon punën. Është, domethënë është e lidhur pjesa në momentin që ke vendosur. Pasgjithësimisht ripi me airbag-ët. Pasgjithësimisht. Sepse kanë të njëjtin funksion mbrojtës. Pra ripi nuk të lejon të afrohesh ke timoni për shembull, për drejtuesin e mjetit, dhe ndërkohë airbag-u hapet dhe të krijon një sasi ajri që mos dëmtohesh. Ka ndikuar shumë moti, pra fakti që ka qenë duke rënë shi, ka bërë asfaltin më të rrëshqitshëm. Sepse shpejtësi të paktën sipas ekspertizës së parë nuk duket se ka qenë shpejtësi e lartë në atë kthesë që gjithsesi do ta mbështesja këtë mendimin tuaj, nuk duket se dhe unë e përdora pak të tepruar fjalën sigurt, por përderisa mjeti ka kryer vetëm një distancë të shkurtër gjatë kohës që ka rënë, tregon se nuk ka pas energji kinetike të madhe. Dhe energjia kinetike është shenja frenimi, se të paktën njeriu në përgjithësi, këto lloj makinash nuk lën shenja frenimin rrugë sa më shumë kur është e lagur. Dhe në rrugë të thatë, një sy shumë i vëmendshëm mund t'i kuptoj shenjat e frenimit, sepse këto janë të pajisura me një sistem frenimi absolut i quhet ABS, i cili bën një bllokim total të gomave dhe një sy i stërvitur i dallon dhe në kohë të thatë edhe ditën. Frenimi ose duhet t'jesh në moment mbasi ka ndodhur që të mund t'i verifikosh, jo më në asfalt të lagur që nuk dallohen fare. Por në këtë rast koha e keqe nuk mendoj se ka ndikuar për një arsye të vetme. Mbajtja e celularit në dorë ka qenë një pakujdesie shumë e rëndë, shumë e rëndë. Që gjithsesi nuk e di, domethënë, sa ndikon, nuk po flas për rasti konkret se ende nuk dihet, të paktën ngajtimet nuk është zbuluar ose të gjendet që zoti Oldashi në momentet e aksidentit ka qenë duke folur apo jo në telefon. Tashi një informacion i Ministrisë së Brendshme në Brëm, po. Domethënë, ky fakt ka dalë sepse edhe njerëzit e parë që e morën vesh aksidentin e kanë marrë vesh pikërisht nëpërmjet telefonit. Që është ndërprerë biseda në mes me i shoferin e tij, domethënë nuk i dim të saktë, por nuk ka rëndësi shumë hipotezat. Unë e fillova bisedën që ishte një aksident i thjesht në thojza, pikërisht për këtë arsye, sepse nuk ka shumë mekanizëm për të përshkruar. Nuk ka shumë lëvizje dhe drejtuesi të mjetit, për shumë një frenim, një stërcim, një po themi lëvizje gomash etj. Këtu ka qenë një veprim shumë i thjesht, mos vëmendje, sepse aty tek vendi i ngjarjes ka disa shenja që tregojnë se kemi kthes diçka pozitive e lehtë. Por asnjë nga sinjalistika nuk tregonte, a duhet, a është detyrueshme? Unë di që është detyrueshme, duhet treguar edhe këndi i kthesës apo jo. Në këtë rast nuk është detyrueshme, ajo nuk është ndonjë kthesë e cila duhet më thotë. Është e padukshme gjithsesi. Shiko, sinjali i kthesës është dhe të vendosura sinjalistikat me shigjet që kemi të bëjmë me kthesë. Njëkohësisht kemi edhe një nga ato që ishte dëmtuar, nga ato shenjuset, sinjalistikat. Por në atë rast dhe në atë pozicion ne kemi udhëtuar shpesh në këtë rrugë, një gardrel do të ishte domosdoshmëri. Nuk do kishte vënë fare makinat, do ta kishte mbajtur gardreli me atë shpejtësi të vogël. Domthonë, do bëj një paralelizëm. Është detyrueshme në çfarë kthesë është detyrueshme kjo gardrela? Jo, gardrelet janë të detyrueshme kudo ku kemi direkt nga karexhata kemi, po themi, thellësi. Janë të detyrueshme për mendimin tim, ku kemi thellësi. Është detyrueshme, domethënë, është e llogaritur sa do të jetë thellësia që të vendosen këto po, shenja mbrojtëse këto. Kjo ndoshta i përket atij specialistit të sinjalistikës rrugore, të cilën neve e dim se çfarë duhet zbatuar dhe si duhet jetë. Po domethënë deri në përmasa të tilla nuk jemi thelluar, për shembull, në profesionin tim nuk më intereson shumë. Po unë them që në atë pozicion duhet kishte. Por ama mos harrojmë një gjë, nëse bëjmë një krahasim me gardrelat për shembull që ishin në aksidentin e Imarës dhe me atë energji kinetike që kishte marrë autobusi, për shembull ato ishin nuk e mbanin dot. Nësa në këtë rast, në këtë shpejtësi që ka pasur mjeti, pra një energji kinetike normale, pavarësisht peshës së madhe të mjetit, por shpejtësia është në katror, pra fuqi dytë, dhe do ta mbante normal pa problem fare. Pa problem fare. Dhe neve këtë shqetësi nuk e kemi vetëm te kjo rrugë, e cila ka nevojë në shumë vende të tjera. Këtë do ju pyesja. Kjo rrugë është, le të themi, e vendosur në atë numrin atyre rrugëve që renditen me rrezik shmëri të lartë për aksidentet. Po, pra, duke përjashtuar. Sa dihet ka disa rrugë. Duke përjashtuar ato njollat e zeza.
Kjo nuk është një lezë, sepse në përgjithësi këtu drejtuesit e mjeteve kanë kujdes. Kjo kthes, po ky si aks Tiranë-Elbasan. Atëre Tiranë-Elbasan i vjetri ka qenë shumë i rrezikshëm. Dhe në fakt drejtuesit e mjeteve ku rrugët janë të rrezikshme kanë edhe një lloj ndërgjegjshmërie, megjithse tek pjesa e vjetër sidomos lart, këto furgonat që janë për mua mjetet më të tmerrshme. Domthonë futeshin shpesh në kursin e tjetrit vetëm për efekt të shpejtësisë në kthesat. Në teorinë tonë ka një relacion që është absolutisht i llogaritur midis shpejtësisë lëvizjes së mjetit dhe rrezës kthesës. Dhe ajo rrugë është ndërtuar që në kohën e Italisë dhe është llogaritur për shpejtësi të vogla, duke pas parasysh dhe mjetet që ekzistojnë atko. Po keni parasysh që jemi në vitin mbas viteve 2000, shpejtësia e mjeteve është rritur në mënyrë të përmend një term që nuk i përket ndoshta edhe studiot të llatarshme. Shpejtësia rritet çdo vit sepse janë të interesuar firmat të shesi kush cilësi më të mirë dhe rrugët nëse rinë këtë standard. Prandaj u bë rruga e re për të shkurtuar kohën, për të ulur dhe rrezikshmërinë. Pamërsisht se nuk ka mbaruar. Sa gjithsesi do qëndrojmë tek këto rrugët e pambaruara, sa të rrezikshme janë ato, po ky aks Tiranë-Elbasan rendite të jetë një nga akset më të rrezikshme apo shiko. Kur ka qenë rruga, kush janë rruga e vjetër, kur ka qenë tash do t'ju them një gjë që nuk do t'ju pëlqej, jam i sigurt. Është futur në rrugët e rrezikshme, rruga e re Morin Kukës. Është nga rrugët më të rrezikshme për mua në Republikën e Shqipërisë. Morin Kukës. Nuk po them për pjesën përpara mbas tunelit deri në Kukës, po po them këtë segment që jo vetëm është i papërfunduar, por nuk ka sinjalistikën e duhur ku po ndodhin me 10 aksidente. Numëroni, shikoni studion tuaj sa keni vetëm brenda aktiviteti humbje jete. Humbje jete. Është për mua një. Kemi autostradën e pambaruar, rrugën interurbane kryesore bile të pambaruar nga Gosa deri në s'po themi në tek Plepat, diçka më përpara. Është nga rrugët më të rrezikshme. Shumë rrezikshme. Sepse ka dy arsye të kia. Nuk ka mbaruar vendosja e trafik ndarsës, ku të gjitha mjetet, këmbësorët, bicikletat, karrocat mund të kalojnë si duan, e para. Kalojnë nga rruga dytësore që është ndërtuar, në rrugën kryesore, si të kenë qef njerëzit, makinat e të gjitha. Imagjinoni, shpejtësia aty është shumë e lartë. Rruga është e mirë, me cilësi, të gjithë ecin shpejt, tani me 10 dhe 10 aksidente që ndodhin aty, pa dy akse. Aksi tret, për shembull, që për mua është problematik, është për shumë problemi ai aksi Kakavi Gjirokastër. Për shkak të shpejtësisë, sepse kanë arritur në parametrat mirë, ka sinjalistik, nuk zbatohet sinjalistika. Por si ka mundësi, se ecin proporcion të drejtë, sa më të mirë atë janë rrugët, aq më shumë aksidente ndodhin. Po ta fillojmë nga e para tash të bisedën, në teorinë e aksidenteve rrugore, ekziston sot për shkak ka disa projekte në Europë, shumë të rëndësishme për sigurinë rrugore, dhe ndoshta ne jemi vendi i fundit që do të fillojmë të mendojmë. Se akoma s'kemi filluar të mendojmë, i ashtu quajtur vizion zero. Vizioni zero ka filluar i pari nga suedezët që në vitin 1985. Dhe ka parashikuar që në vitin 2025 në Suedi mos ketë asnjë aksident rrugor. Jo të dëmtuar. Por imagjinoni tani, ka filluar në 1985 për një fëmijë që atëherë mund të ketë qenë 5 vjeç dhe sot është 45 vjeç sa i bie. Pra e ka marrë të gjithë informacionin. Njerëzimi e para. E dyta është mjeti. Në Suedi, për shembull, të gjitha mjetet që duhet të vinë duhet të kenë një standard të plotësuar të sigurisë pasive, përfshirë dhe rastet që na ndodhin ne tani, për shembull, që ishte Benzi i sigurisë lartë. E treta, të rrugët me parametrat absolut që të mos krijojnë precedent për aksidente. Do t'ju jap një shembull që është shumë signifikativ se si punohet në botë. Në një njollë të zezë që kishin suedezët, kishin parashikuar se ose kishin parë që ndodhin shumë aksidente. Në një temperaturë të caktuar fikse dhe kur frynte një herë e caktuar ypsilon. Ç'bëjnë tani? Bëjnë shumë eksperimente dhe vërejnë që kur është kjo temperaturë dhe kjo erë, aty krijohesh akull. Dhe mjetet që kalonin normal, shkistin e gjithë normal. Si u zgjidh shumë kollaj, po s'e di. Ai segment rrugor u bë me rezistenca poshtë. Që kur arrinte ajo temperaturë takohesh rezistencat dhe nuk e linti të ngrinte. Po është Suedi. Neve jemi, do më në vite drite largë nga ky mentalitet. Tani, pra rrugët thash, mjetet, drejtusit e mjeteve. Por ke drejtusit, edukim, edukim, edukim. Do të filluar që në shkollë.
Ne tani jemi në hapat e para, krijuam një, si Konfederatë e Sigurisë Rrugore, disa institucione jo qeveritare, dhe do të kërkojmë pranë ligjvënësve të vendoset në ligj, në arsimin që parashkollor, shkollor, drejt pak të nëmbarim të gjimnazit, të jetë e detyrushme orët le t'i përcakton vetë, një orë në javë, dy orë në javë, nuk e di do më thëmë, por duhet detyrimisht edukat rrugore. Ju e dini si kemi këmësorët. Do më thëmë, se po flasim për drejtusit e mjetëve dhe duke se po ju bim shumë qafë. Po këmësorët si kemi? Po jo dhe pa të drejtë, për shumë unë shikojnë vijat e bardha, njerëzit vrapojnë, asnjë automjet nuk ndalon, të gjithë janë të friksuar, ndalojnë të vijat e bardha, nuk ndodhë. Unë jam habitur në Kosovë, zoti Hasho, që një gjë e tillë nuk ndodhte. Do përsëris... Jemi shqiptarë edhe ne dhe ata, po... Jo, e kundështova një kolegen tuaj, me një arsye pse. Kosovarët kanë pasur gjithmonë mjetin përdorim vetjak. Në stani 23 vjetë kemi. Është diferencë shumë e madhe. Po, aksidentet nuk po ndodhë që po i bëjnë një mosh... Shikon, edukata me mjetin është edukat më vete. Ashtu si që marim edukat në të folurit. Por neve në mungon, mendoj unë një nocion kryesor. Ne nuk e dime ende se kush është mjeti. Dhe kur marim mjetin, mendojmë se kemi arritur përsosmërin. Ke parasysh? Nuk e dim që në atë moment duhet filloj përgjegjshmëria. Duhet filloj përgjegjshmëria. Pase përsa e përket vijave të bardha, besoj e ke mendimin për në Tiranë. Po dhe ato vijat e bardha... Në Tiranë, sepse aty besoj vetë ndodhe, nuk përse se ndodhe... Unë kam kritikën time dhe për vendosin e vijave të bardha, se ne kemi bërë njerëzit shumë dembel. Shumë dembel, duhet lëvizin njerëzit. Dhe të shkojnë ke vijat e bardha. Jo të zgjedhin rrugën më të shkurtër. Dhe ne bilej kemi bërë me trafik. Unë e të fjallën për ata që shkojnë, zë thjashtë. Ata që shkojnë të vijat e bardha, nuk shkojnë një drejtues automjeti, mund t'jenë të numrohen me gishtat e dorës, të njërës dorë, madje. Po shiko. Ata që në momenti që shkojnë një këmësor të vijat e bardha. Ata do të japë një shëmull që e kam kongres, sepse të pak të për arsye pune, shkoj shpesh ke gjykatë e Tiranës. Janë vijat e bardha, ke ajo ura e voglë aty. Drejtuesit e mjeteve, provojni dhe vetë, ku e ke tabelën që të njofton se ke vendkalimi këmësorash. Mund ta shikoni atë? Nuk e shikon dot. Mund ta shikoj, po besoj jemi të dy në një mendje që edhe ata që ndoshta e bëjnë për ditë, ata drejtues automjetit, që ndoshta e bëjnë për ditë atë rrugë dhe që e dinë që aty ka vijat bardha, qoftë edhe pa tabelë, para lajmëruesit si thoni ju, nuk e bëjnë këtë lloj ndalimi. Gjithë secili nxiton të mbaroj punën e vet. Po mirë, atëherë të veprojmë siç veprohet në Amerikë, kur dalin nxënësit nga shkolla që del një fëmijë me një tabelë dhe i thotë gjithë dhe stop, sa të kalojnë nxënësit ke vijat e bardha. Nuk është, mund të bëhet, shikoj, neve e kemi haruar atë nocionin e punës kështu vullnetare, mund të bëhet shumë mirë. Mund të bëhet shumë mirë. E bënte dikush, nuk e di nëse e mbani tekura kur shkon rrugën e Elbasanit dhe e kanë marrë gjithë kohës për një njerëz të çmendur. Jo, ai ishte një njerëz pasionant, por në atë kohë kishte shumë pak mjete dhe prandaj binte në sy. Ndërsa ndërkohë këtu nuk është problemi se desha të thoshja, e kisha fjalën shumë për nxënës dhe për ta mësuar, sepse në qoftë se një nxënës rrike vijat e bardha, për të detyruar të tjerët të ndalojnë, ti jesh i sigurt që ai nxënës do të kalojë gjithmonë ke vijat e bardha. Ai vet. Atëherë është ajo që thoni ju, që duhet fillojë gjithçka nga edukimi shkollor. Shiko, kjo është absolute dhe është bërë emergjencë. Po këto duhet bëhen gjitha me ligj, për shkak do të përmend një gjë. Në një 2011, në Mosgabohem, në janar, është mbledhur Bundestagu në një seancë parlamentare të posaçme për sigurinë rrugore. Të gjitha grupet parlamentare ranë dakord dhe kanë bërë një seancë. Po imagjinoni, gjithë ajo Gjermani, me perfeksion në çdo fush, që ka shumë aksidente dhe atje, dhe për një vit pati një rreth 40% të paktën ulje e vdekjeve. Por ata morën masa drastike, të cilat kërkojnë të neve ndoshta dhe më të forta akoma. Sepse për mua ende masat nuk janë të plota. Ndryshime që u bën në kodin rrugor, për shembull ishin ndryshime që priteshin të kishin ndikim pozitiv dhe të ulja e aksidenteve. Po ne kemi një problem. Nuk sikur do të kishte një lloj reagimi të tillë, po të paktën po të shikosh nga statistikat, rezulton që ka pasur më shumë aksidente me vdekje. Atje u vendos rritja e gjobës për përdorimin e pijeve alkolike. Mbas një viti e gjysmë, kalojmë në një stad tjetër. Ata që përdorin pije alkolike, po i arrestojmë, sepse në kod është i vendosur. Përdorimi i pije alkolike dënohet me burg. Dhe një 6 muaj. Pra nuk është bërë një ere, ligji ka qenë. Problemi është i zbatimit ligjit. Dhe këtu kemi tani një amulli pse. Sepse përdorimi pijes alkoholike nuk mund të provohet
kur ai ka bërë aksidentin. Ajo bëhet me një kontrol rutin, do më me një plan të përcaktuar, ashtu si ndodhë rëndom në bot, sepse dhe në bota nuk ka mundësi të kontroloj miliona mjetë që lëvizi çdo ditë, sepse do të bëhesh trafiku kaos. Por tashmë në një moment të caktuar, krijoj një postoblok dhe të gjitha makinat, dhe kjo është e veçanta, që unë duhet të gjitha makinat pa preshtim. Dhe mundësisht, ai grup që tjetë aty të mos ketë celular. E kuptuat besoj? Të mos ketë celular. Unë me celularit nuk e kuptova. Pra, policët që duhet jenë aty nuk duhet të kenë celular. Për mos pasur ndërhyrje. Për të mos pasur kontakt në kuptimin e mirë, sepse celularët janë përdorim edhe personal. Të mos kenë kontakt. Pra ligji duhet të jetë i barabartë për gjithë, se këtu kemi ndryshim shumë të madh. Neve na ndalon dikush, po themi me 5 km në orë më shumë shpejtësi, dhe ndërkohë kalon një mjet i cili është 95 km në orë më shumë. Mundësisht edhe me xhama të zi, se është kthyer moda e xhamave të zi. Po ky problem i xhamave të zi është një problem i cili kërkon një temë më vete, sepse vërtet prodhohen dhe bëhen. Po prodhohen dhe bëhen me statuset të veçanta, ndërsa këtu statusin e kanë gjithë në Shqipëri. Është probleme vete. Sa ndikon përdorimi celularit në aksidente, zotë Jashu? Përdorimi celularit ndikon 100% në ndodhin e një aksidenti. Të humbet vëmëndje në shkallë si përora. Sidomos, kur bëjnë dhe mesaje njerë, ajo është ekstrem. Përdorimi celularit është absolutisht indaluar. Në botën e qytetëruar ka reklama ku tregon një njeri me një rëndor timonin dhe një dorë tjetër celularin dhe bëhet pyetja poshtë. Kush po i jep makinës? Besoj se më kuptoni që përdorimi i celularit për shkak në botë është gjop shumë të rëndë. Le heqin e pikën patent një herë që është e padiskutueshme fare, po dhe gjop shumë të rëndë. Prandaj edhe shumë mjetet të sotme. Filloi dhe këtu, nuk e di, ishte një para disa muajsh policët të ndalonin dhe përdorim celularit në momentin që drejtoi ato mjetet gjobisin. Sot nuk shohim një polic të ndalojë. E nderuara gazetare, ka një problem shumë të vogël. Unë jam kundra policëve statik. Edhe sot për shembull ishte bërë një goxha e mirë dha dhe ju në lajme për të verifikuar mjetet që s'kan paguar detyrimet. Ju lutem. Në emergjencën që jemi të sigurisë rrugore, mund të jetë pika e tretë apo e katërt. Mos pagimi taksave, është gjëja më e kollajt. Sot policët nuk duhet të rrinë në një vend, duhet të jenë në qarkullim. Dhe kur të më shikojnë mua me celular në dorë, të mos më thotë të është inxhinier Fatmiri që merret me këtë punë, po thotë hap krahun, ka që ke gjobën. Të ta lërë gjobën aty, bileta firmosësh me mirëdashjen tënde, se po nuk e firmose duhet të dyfishohet gjoba. E para, të mos kesh ripin. Do duhet të jenë në lëvizje, ai që parakalon keq, ai që nuk ruan korsin, ai që nuk ndes sinjalin gjëja më elementare kur kthehet majtas ose djathas. Janë të gjitha premisa për aksidente rrugore. Janë të gjitha. Pastaj do vemi ke problematika tjetër, jo kolaudimi, jo riparimi e tjera, tjera, tjera. Por të mos e fillojmë prapë te rrugët. Rrugët. Kur do mbarojnë? Kur do kompletohen? Vija të djelin nga Macedonia, nuk ka rëndësi ku isha. Vija deri në kufirin Macedonës Shqiptarë. Sa kalon në qafthan, nuk ka më vija. Kur do bëhen? Qafthana është për mua një nga pikat më të rrezikshme. Po fal kujdesit vetë të drejtuesve të mjeteve, që ndoshta s'ndodhin ngjarje. Flasim të rënda, se me siguri kështu dëmtime ka, por nuk relatohen të gjitha. Nuk ka vija, shkoni sot, po them, natën sidomos është totalisht e rrezikshme. Sepse po spate vija kufizuese çfarë do shikosh? Ose në këto rrugët që kemi të fushoret, nuk ka. Ka një, do t'ju them, një segment i cili është i tmerrshëm. Kjo autostrada, po kjo e pambaruar, më tan fushkrujës për të shkuar në Laç. Po, aty po jo, aty ka një fenomen shumë çuditshëm. Aty ka një fenomen që në Karexhatën lindore që shkon për në Milot, të gjithë qytetarët e zonës kalojnë në korsinë e emergjencës në drejtim të kundërt. E imagjinoni të udhëtoni natën të gjeni drita përpara, kur ju jeni të sigurt se kjo është pjesa juaj e rrugës? Mos e duket sikur janë në Angli. Jo, shiko, këto janë të gjitha element të cilat jo vetëm që kanë premisa për aksidente rrugore, por këto çorientojnë dhe ato pak dijeni që ke për drejtimin e automjetit. Sidomos të rinjt
gjendem të befasuar në këtë situatë. Çfarë është emergjente për ta ndryshuar këtë situatë, zot Jasho? Emergjenca është në total. Unë mendoj emergjenca është absolutisht një shkundje e të gjithë organeve, do që nga ligjvënësi, që nga qeveria dhe të gjithë organet që vinë poshtë. Dhe kur them shkundje, një tundje shumë e fort, ne, për shembull, unë si institut e ka jo që drejtoj, kolegët e tjerë, i kemi për shembull projektet gati dhe ju kemi thënë. Për japim shembull shumë të shkurt. Vitin e kaluar, bisedoj me një funksionar të Ministrisë së Arsimit, vullnetarisht, pa kërkuar asnjë 10 lekshe. Të shkonim në shkollat e mesme, ke maturantët që janë ajo që direkt do marim patentën, të bënim leksione, një, për dëmet që shkakton alkoli, dhe dy, cilat janë shkeljet më të rënda të kodit rrugor. Në një orë në javë, ose kur të donin ata. Jo vetëm që nuk pati mirëdashje, po në panë dhe kështu, do më qeni ju, do më UFO, do të them pa... Si ka mundësi. Pa ka mundësi, jemi jetojnë këtu. Falas, falas. Sepse i kemi, do më në zyrën time, për shumë, ka materiale për sigurin në rrugor, aq shumë, sa ju se keni idenë. Kam qef që ti zbatoj ku? Ku? Nuk kam par njerë, për shumë, edhe kur mblidhemi me kolegët që flasim, duham t'i bëjmë, t'i bëjmë, t'i bëjmë, për s'po bëjmë gjë. Unë për shumë kam një emergjencë, të gjithë furgonat që qarkullojnë Republikën e Shqipërisë, për mua janë një nga shkaktarët më kryesor që ndodhin shumë aksidente. Vetë qëndrimi i tyre 10 herë në rrugën interurbane kryesore Tiranë-Durrës dhe në Vorë, 10 herë është shkak për aksident. 10 herë. Që qëndrojnë, lejnë, marrin njerëz, i kanë mësuar dhe njerëzit që u dalin ku duan. A e dini që në botë ka stacionet përcaktuara? Nuk mund të dalë çdo njeri, ti për ku duash ti? Sepse duam të vemi në Evropë, si do vemi? Se s'mund shkojmë këmbë të botës, shkojmë këmbë tona. Ky është problemi. A duhet të ketë ndryshime të tjera në kodin rrugor, zotë Jasho, apo thjesht është mungesa e zbatueshmërisë? Shiko, ndryshimet që u bën vjet në janar ishin të mjaftueshme? Jo, nuk ishin të mjaftueshme, po ishin të mira, përfshi dhe lejet e drejtimit me pikë. Duhet kishin hyrë në 19 qershor. Nuk kanë hyrë akoma. Po jo, nuk kanë hyrë, s'kan për të hyrë akoma. Sepse ne gjithmonë fillojmë punën nga fundi, nuk i fillojmë nga fillimi. Bile krijuar edhe një kaos, jo do ndryshojmë patentat, jo, mor jo. Aty duhet bërë një database. Bile sot elektronika ka ikur ai shumë sa po të ishte një shtet tjetër, ta kishte mbaruar me kohë. Midis drejtorisë përgjithshme të policisë dhe drejtorisë përgjithshme të transportit rrugor. Unë, Fatmiri, kam patentën me numrin X, do të jemi regjistruar të dy palët. Kaq. Dhe në qoftë se do më hiqen këto pikë, deri në atë ekstrem, mbahet patenta. Qoftë do më kapi policia, e di më njëherë që unë se kam patentën. Shumë thjesht. Nuk kërkon shumë. Nuk ekziston ky database dhe nuk është mbaruar akoma. S'është mbaruar. Nuk mbaruar një dhe e dyta. Për shembull, unë kam pas vërejtje personale dhe i kam thënë diku tjetër, dënimet që janë vendosur për heqjen e pikëve, për mua janë vendosur në mënyrë a priori, të pa studiuar, të pa konsultuar me specialist dhe mungojnë shumë elementa të rëndësishëm dhe që janë shkaktar të aksidenteve rrugore që nuk janë menduar për të hequr pikët. E para janë bërë disa të tepërta. Dhe e dyta më kryesorja është, merret shkelje për shembull te kalimi i normave të shpejtësisë. A nuk do të ishte e drejtë që ky te kalim të kishte një gradualitet? Pra nëse unë te kaloj 10 km në orë, të më heqish një pikë. Dhe nëse kam kaluar 50 km në orë, të më heqish 5 pikë. Po jo 5 pikë gjithve. Për ndërgjegjësim. Sepse nëse e ke kaluar një herë, të heqet një pikë, hajde mos e po e rifitoj. Sepse nuk është drejtues mjeti i keq një njerëz që e kalon me 10, a kur e kalon me 50 km në orë, sidomos në qytet, që është e përcaktuar 40, është me 90, aty duhet të hiqet patenta në fakt, jo vetëm pikët. Pa në këtë pikë pamje duhet të ishte bërë më studiuar për mendimin tim. Po me sa duket si gjithmonë siç bëjnë ligjet këtu që nuk merret mendimi i ekspertëve aty. Pikërisht pra, nuk pyesin deri në detaje. Ne shikoj, ne kemi përvojat, ne sot kemi një fat të madh. Që bota perëndimore ka ecur shumë përpara dhe i kemi gati. Ne vetëm t'i marim dhe t'i zbatojmë në kushtet tona. Unë do t'i jap një shumë. Në muajnë të tori isha në para një muajnë Kongresin e Ekspertit e Europës në Firenze. Dhe për fatin tim, nga që njihemi me kolegë nga Europa, që kanë naturisht shumë për para nesh, me ata të grupit të Danimarkës. Danimarka kishte gjithsej 12 ekspert autoteknik të atashuar pranë shtetit.
nuk diskutoheshin profesionalizmi, inxhinier mekanik, profil transport i përfunduar, por e veçanta kush ishte. Ndërkohë ata po bëjnë disa ndryshime në profesionin e tyre, ndryshime ligjore, dhe ishte ndryshimi i tret që nga viti 1916. Ishte bërë në 1966 dhe do bësh, po përgatiten që ta miratojnë në 2016. Çfarë duhet të them? Ligjet që ndrojnë kur bëhen të mira. Nuk jemi, Danimarka se erës bëhet fjalë, po ligjet kur bëhen të mira dhe bëhen të plota, dhe sidomos, ja bën të qartë publikut. Po, ka nevojë për një fushatë. Dhe publiku duhet ja bëjë të qartë specialisti. Ligjvënësi voton, jemi në rregull, specialistët bile dhe fushata. Në bëjnë me dhjetra dhe qindra reklama në gjithë televizionet tuaja për siguri rrugore shumë pak. Shumë pak. Tani, kush duhet i bëj? Shoqëritë e sigurimeve mendoj se duhet ishin më të interesuarat. Deri tani kanë ndetur në hije. Zotë Hasha, unë falenderoj shumë që ishit sot në studion e Çelëndan dhe uroj të jepni sa më shumë kontributin tuaj, jo vetëm në bërjen e ligjeve, por edhe në qoftë edhe në atë projekt që ju thatë për të shkuar falas pas një pagesë në shkolla për ndërgjegjësuar dhe. Faleminderit juve dhe për këto ambient të mrekullueshëm. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar televizionistë, ishim me inxhinierin e njohur, zotin Fatmir Hasho, ekspert i aksidenteve rrugore nga UNAT. Më mirë do të shihemi sërish ditën e hënë.